Projektligji miratohet. Me 76 vota pro, Parlamenti miratoi në parim buxhetin për vitin e ardhshëm. Pas dy ditësh diskutime me orë të zgjatura, liqëvënësit e majorancës i dhanë dritën jeshile buxhetit, por pa votat e opozitës. Këta të fundit e kundështuan atë duke konsideruar jo nëndim të qytetarve. Për këtë, deputeti Belind Këlliçi solli 6 propozime. Ulni urgjentisht nga arkesën fiskale sepse çmimet po shkojnë në stratosferë. Mos bëni si gjitholog, por dëgjoni dhe ekspertë fushës dhe mundësisht dëgjoni njerëzit e thjeshtë të vendit. Flisni për krizën energjetike, hiqni të vëshëm për makineritë dhe pajisjet që lidhen me prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme. Hiqni aksizën e gazit për prodhuesit industrial, ndaloni rritjen e pandalshme të inflacionit. Dhe pika 6 mundësisht mbani një premtim, çoni buxhetin për arsimin në 5% ashtu si keni premtuar që në fillim. Deputetit Këlliçi ju përgjigj ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi. Opozita mbas se ka patur kohën dhe energjinë e nevojshme për tu përgatitur. Nuk dëgjuam asnjë alternativë deri sot, dëgjuam vetëm të njëjtat spekulime. Dërsa deputeti Rion Braçaj bëri thirrje qeverisë që të mos shkurtoj buxhetin e këtij viti për bujqësinë, pasi shumë fermer kanë mbetur pa marr subvencionimin për naftën. Të paktën edhe 1 miliard lek për të paguar gjithë ata që janë shpallur fitues nga aplikimet e këtij viti, që kanë plotësuar kushtet e që ato para i kanë jetike për të vijuar prodhimi për vitin ardhshëm. Ndaj nuk mund të pranoj që për vitin 2023 të planifikohet më pak se sa shuma që ne paguajmë sot faktikisht si mbështetje buxhetore për bujqit e për blegtorët. Rezerva për buxhetin e vitit ardhshëm shfaqi deputeti tjetër socialist Fatmir Xhafaj. Unë bie shumë dakord me disa masa shtënguese të përfshira në buxhet. Megjithatë është absurde që kur flasim për kohë lufte të programojmë disa investime dhe shpenzime si në kohë paqeje. Që të ketë kuptim në këtë rast edhe ajo shprehje e mençur e popullit, shtri këmbët sa ke organin. Parlamenti miratoi edhe 3 ligjet e paketës fiskale vetëm me votat e majorancës.